keni folur me kryeministrin Kurti për hapjen e një tuneli rreth 6 kilometra që do të bashkonte Prizrenin me Tetovën. Mund na jepni disa detaje? Sigurisht, pra vizita e kryeministrit Kurti ish me shkas në Shkup, në Shkupin e Vjetër apo në komunën e Çajrit u riembrua një rrugë që dominohet nga shqiptarët, banohet nga shqiptarët dhe që ka qenë me emër të ish sistemit, u riemrua me emër të një veprimtari të njohur, jo vetëm kombëtarisht si ç'është Adem Demaci, por edhe ndërkombëtarisht për gjithë veprimtarinë e tij, sakrificën paqësore për të drejtat e shqiptarëve në Kosovë dhe në Tetov, folëm për lidhjen e Tetovës dhe të Prizrenit, një lidhje përmes maleve të Sharit, që nënkupton edhe depërtimin e një tuneli me shka Tetova dhe Prizreni do të afrohen e jo më shumë se, në largësi jo më shumë se 20 km. Se kjo vizit dhe kjo iniciativ vërdet ka qenë e mirë, tregon edhe vizita e sodit e Ministrit të Infrastrukturës të Republikës së Kosovës po në Tetov, me çka ne vlerësojmë që vizita e Albin Kurtit ka dhënë rezultatet e para dhe po të njëjtën vizit ka mobilizuar që të vazhdojnë me këtë projekt dhe realizimin e të njëjtë.